Je dolce, je je educato, raga. Po. Nuk është e thënë që ti duhet të zihesh me urrejtje. Ndaj dikujt, o, po vlla, e ke ti mënyrën e të folur shumë, unë s'e kam kështu të mënyrën e të folur. Kështu që ti mund të flasësh, shko te pasqyra, shko fol me veten. Se s'ja ndjek dot unë, po vlla. No, jam shumë dakord. Tani me fillu me sha. Po, fillojmë shaj me, pastaj fillon shan me Me i me sha. Me paketo. E kupton, dhe sha dim gjithë. Jo, po tamam, po me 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 i pru punën me sha e kështu është. Dhe... Janë edhe këto njerëz që dojnë të të nxjerrin në vete për të sharë. Kupton? Po, po. Që se din që me sha dim gjithë. Po. Për fakti është që nuk duhet të shash edhe të vazhdosh një bisedë. Si, po, si e bën Alba, për shembull. Alba, comunque ju që nuk e doni, Alba është shumë inteligjente. Malo sa. Domethënë për atë durim që ka t'i vej dikush në fytyrë, të më vijë mu dikush në fytyrë ashtu. Jashtë, jashtë nuk ndodh. nuk e lë të afrohet fare një njeri aq afër. Normal. Ka shumë durim. Edhe fjalët i nxjerr të pastra, as i dritë.